Matematika. Përshëndetje. A mund ta qëlloni çfarë është kjo? Ju lumt. Është një shtëpi e vogël, shumë e bukur me ngjyrë të kuqe. Po kjo pjesa lartë, a e dini si e ka emrin? Ky është kulmi i shtëpisë. Këtu anash i ka dritarët. 1, 2, 3, 4. 4 dritare. Ndërsa këtu përpara e pas ka derën shtëpia. Çfarë ngjyre është dera? Është e gjelbër. E jeni ta hapim derën dhe të shohim çka ka brenda. Ua, sa shumë forma kemi gjetë. Ylli. Trekëndëshi. Rrethi. Katrori. Peskëndëshi. Dhe plusi. Po ky kafazi kujt është? Le ta shohim. Hajde ta hapim derën. Hej, moce, a je uritur? Le t'ja japim pak qumësht. A dëshiron ti mësosh format dhe ngjyrat me neve? Edhe mocja po ka qef. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I kemi gjetë 6 forma. Hajde t'i vendosim brenda në shtëpi. Po e marr yllin. Ku duhet ta vendosim yllin? Nuk është këto. Le ta rrotullojmë pak. Çe ylli. Hajde ta vendosim. Bravo! Tani trekëndëshi. Trekëndëshin mund ta vendosim këtu. Po rrethi? Ku ta fusim rrethin? Mund ta vendosim këtu, por unë e pash edhe një rreth tjetër përpara. Ja ku është, këtu po e fusim. Ky është katrori. Katrorin mund ta vendosim anash në dritare. Këtu lart ose në anën tjetër. Po e vendosim këtu. E peskëndëshin ku duhet ta vendosim? Këtu lart që ka peskëndëshi. I fundit është plusi. Le t'ja gjejmë vendin. Një është këtu. Dhe një këtu. Po e vendosim këtu. Bravo! I kemi vendosur të gjitha format. Tani, po provojmë të bëjmë format me shkopa me ngjyra. Ylli pas ka ngjyrë vjollc. Hajde ta bëjmë yllin me shkopat vjollc.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 shkopa. A I keni parë yjet në qiell natën? O sa bukur duken, sa shumë më pëlqejnë. Le ta bëjmë trekëndëshin me shkopat e verdh. Sa I lehtë. 1, 2, 3. Trekëndëshi. Çka ju kujton trekëndëshi? O sa më hahet një pjesë torte tani. Rrethi qenë ka I gjelbër. Le ta bëjmë tani rrethin me shkopa. Bravo! E kemi bërë rrethin me 8 shkopa të gjelbër. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kush duket si rreth? Pica! Sa I shijshme është pica. Ky katror është I kaltër. Hajde ta bëjmë katrorin me shkopat e kaltër. Katrori. 1, 2, 3, 4. I kemi përdor 4 shkopa për ta bërë katrorin. Kush ka formë katrore? Dhurata. Sa shumë gëzohemi kur marrim lodra të reja. Peskëndëshi I kuq. Le ta bëjmë peskëndëshin me shkopat e kuq. 1, 2, 3, 4, 5. Peskëndëshin e kemi bërë me 5 shkopa. Peskëndëshi duket si shtëpi. Në fund e kemi edhe plusin e verdh. I marrim 2 shkopa të verdh. 1, 2 dhe ja ku është plusi. A I dini ku I marrim ilaqet kur jemi të sëmur? Në barnatore. Barnatoret kanë të vendosur shenjën e plusit. Sot mësuam si duket shtëpia dhe I mësuam shumë forma me plot ngjyra. Unë nuk kënaqa shumë. Shpresoj se edhe ju jeni kënaqur dhe keni dëshirë të mësojmë edhe më shumë gjëra bashkë. Mirupafshim!